Vetëm atë pjesën më tragjike të asaj që ka ndodhur, varrimin e shumë njerëzve që humbën jetën. Kjo që po shohim tani është varrosja edhe disa godinave që në fakt janë shembull vet. Tani thjesht për botë transportin e tyre drejt vendeve të grumbullimit të mbetjeve. Ajo që nuk mund varroset kur është përgjegjësia e gjithë kujt që ka lidhje me këtë çedim që kanë patur disa godina, si shpallate dhe godina të tjera. Që në ditën e parë, pararësisht publiku ka parë forcat e ndërhyrjes që kanë bërë punën për evakuimin e njerëzve, për shpëtimin e njerëzve. Paralelisht me këta kanë punuar dhe struktura të tjera të policisë, të cilat nuk janë aq të dukshme ndoshta në pikpamjet e uniformave, kanë punuar për të evidentuar gjithçka që lidhet me veprimtari të mundshme kriminale. Dhe gjitha pallatet ku ka patur humbje jetës njerëzore janë skena krimi. Konsiderohet nga policia se skena krimi dhe të tilla janë trajtuar, aty janë grumbulluar provat materiale, janë administruar në bashkëpunim me prokurorinë, pra gjithçka është bërë me një skrupulozitet pa qërkushëm, dhe sot për çdo godinë e cila është shkatëzuar përfundimisht, provat janë të administruar sipas procesit përkatës procedural ligjor, ndërkohë që një ekip i madh hetuesish, investigatorësh, policisë shtetit, prokurorisë po merren me verifikimin e thellë, me hetimin e thellë, i cili do të na japë pastaj edhe përgjigjet për gjithçka ka ndodhur dhe për gjithçka që ka ndodhur. Se kemi diferenca, kemi raste ku një pallat do të janë ngjitur në pallat, njëri është shembull, tjetri jo, por një përgjigje duhet kërkuar për çfarë shembull ky dhe ky tjetri. Pikërisht, kjo është në interesi publikut, po kur mund ta kemi për shembull? E di që do punë, por siguri e para, gjëja kryesore që ka të bëjë me fiksimin dhe me administrimin e provave është bërë. Të gjithë elementet e provës materiale që duhet për këtë rast konkret janë tashmë të administruar nga policia. Çeliku i përdorur, hekuri i përdorur, betoni etj. Në radhë janë të administruar ashtu siç administrohen provat në një vepër penale. Ajo që pason dashi është hetimi i thelluar i dokumentacionit, i përgjegjësive dhe kemi dy kategori përgjegjësish, si shtu kemi kompanitë e ndërtimit ose ndërtuesit të cilët kanë ndërtuar pallate me cilësi jo të përshtatshme. Kemi ata që kanë ndërhyrë në pallatet dhe i kanë kthyer ata në rrezik për qytetarët. Dhe kemi dhe administratorët, kemi dhe pjesë të administratës të cilët ka qenë rojet publike që këto gjërat mos ndodhin. Pra janë të tre grupet të cilat do të hetohen me rigorozitet maksimal. Sot kryeministri e përmendi edhe në takimin e mëngjesit qeverisë që kjo punë do të ndodhë shpejt dhe me seriozitetin më të lartë dhe pikërisht për këtë jam këtu bashkë me një ekip të policisë shtetit në mënyrë që ky shqetësim publik të marrë përgjigje sa më parë. Edhe herë theksoj që të gjitha provat askush nuk ve gishtin mbi një pallat pa u marrë gjithë provat. Fotot, materialet e gjithçka. Gjithçka është marrë dhe do të merret deri në fund. Aktualisht jemi të përqendruar tek banesat kolektiveve. Pastaj do të shkojmë në fazën tjetër tek banesat individuale, por sidomos kolektivet janë prioriteti absolut i momentit.